Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të mesditës në Radio Televizionin Ora. Sot pas dite, majoranca dhe opozita do të mblidhen në tryezën e radhës për reformën zgjedhore, ndërsa ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, duket se ka marrë një rol tejet aktiv në vendosjen e një konsensusi mes palëve. Pikërisht për lëvizjet e diplomates amerikane do të bizetojmë me gazetarin tonë Everest Dedaj. Everest, përshëndes, si shpjegohet i gjithë ky protagonizëm i ambasadores amerikane? Ka pothuajse 2 javë që ambasada e Shtetit Bashkuara të Amerikës ka marrë një rol aktiv sa i përket reformës zgjedhore, por ky rol duket se është intensifikuar kryesisht pas shembjes së teatrit dhe tensionimit situatës politike që ka lat kuptohet ose u kuptua si një mundësi pra për prishjen e konsensusit dhe diskutimit për sa i përket reformës zgjedhore. Ambasadorja amerikane pasi ka takuar liderët politik. Kemi parë në takimet shpesha me kryeministrin Edi Rama e më pas edhe me kryetarin e opozitës zotin Lulzim Basha, ka nisur një seri takimesh me antarët e Këshillit Politik për reformën zgjedhore. Një ditë më parë ka takuar përfaqësuesit e Partisë Demokratike, Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Gjatë ditës sot me ambasadore amerikane në këto momente në kryesinë e kuvendit po takohet me kryetarin e Komisionit Ligjeve zotin Ulsimania, më vonë do të ketë një takim me kryetarin e kuvendit zotin Gramoz Ruçi. Pa diskutim, këto takime janë të gjitha në vazhdim të inkurajimit të gjithë pra këtyre hallkave politike në mënyrë që procesi i reformës të vijojë me ritme të shpejta dhe të mos ketë pra procedura parlamentare që e vonojnë atë. Ashtu siç edhe ju tha, gjatë ditës sot me Këshilli Politik do të mblidhet për të diskutuar çështje të tjera sa i përket reformës zgjedhore, janë çështje të rëndësishme që lidhen me policinë dhe prokurorinë në procesin elektoral, pra gjatë procesit elektoral, gjatë ditës zgjedhjeve, por edhe më pas. Gjithashtu do të diskutohet edhe sa i përket kolegjit zgjedhor. Janë 2 çështje mjaft të rëndësishme për sa i përket diskutimit për faktin se Partia Demokratike dhe aleatet e saj kanë propozime konkrete dhe propozime që i cilëson mjaft të rëndësishme pra për këto 2 çështje, ndërsa majoranca duket se një pjesë tyre ato që lidhen me kolegjin zgjedhor duket se nuk do t'i pranoj për faktin se Partia Demokratike në versionin e parë të propozimit kërkon që kolegji zgjedhor të shtrihet për te gjyqtarëve të apelit duke u bërë pjesë e shortit edhe gjyqtarë shkallazëve të parë dhe kërkojnë që në momentin që ata zgjidhen gjyqtar, procesi i vetingut të spostohet. Pra të stopohet dhe të spostohet për në fund të mbarimit mandatit se antari kolegjit zgjedhor. Janë çështje të rëndësishme, duke marrë parasysh edhe faktin se 31 maj, pra fundi i muajit është vetëm pak ditë larg dhe palët janë kanë garantuar dhe i kanë dhënë një farë forme fjalën edhe ambasadores amerikane që do të bëjnë gjithçka për të përmbyllur të gjithë diskutimin dhe draftimin e reformës zgjedhore. Në qartë janë ditë vendimtare, të falenderoj Everest Dedaj. Faleminderit. Ndërkohë në kuvent është zhvilluar interpelanca e opozitës me kryeministrin Rama për shëmbjen e teatrit. Deputetja Rudina Hajdari e ka akuzuar në fakt për obsesion me teatrin, ndërsa Rama i është referuar veç deklaratave të aktorëve pro shëmbjes së teatrit dhe ironisë me opozitën. Në seancë ka ndodhur edhe diçka e pazakont kur kreu i kuvendit i ka prerë fjalën kryeministrit. Kur ikën të gjitha dolën edhe nga parlamenti, na thanë o burra ke unazare se aty do ta kapim, se do vi populli edhe s'ka më shans. U ngrysëm me mujt dhe vetmja fitore ke unazare që i not kur erdhi lajmi që të vini tu kthy nga Vlora i ra nga Elbasani. Populli serdi, erdhën fadromat dhe ne na ngelin vetëm libri i çunit Fariut për unazën. Pastaj doli që lepri flete ke teatri dhe o burra mas lulit me dhon jetën aty bashkë me popullin. Iku në teatri dhe populli prap serdi se Luli na thot e paska synin ke reforma zgjedhore. Ajta Gramosi lash 2 minuta nga para.
Mirë po nuk transferohet ka, zoti Kryeministër, hape edhe 1 minutë, Kryeministrit. Hape ajtia. Vazhdoni. Shumë faleminderit. E morë vesh ti që do fjalën e lirë këtu në kuvend. Sa po keni ardhur në qeveri? Në 2017-ën, VKM-ja 325, për shpalljen e qendrës historike. Qeveria juaj e ka përgjysmuar këtë qendër historike. Pse e keni përgjysmuar, zoti Kryeministër? Pse e keni dashur atë truall? Ja ku e keni. Viti 2017 se si është përgjysmuar ky truall në mes të Tiranës nga ky person. Pse e keni bërë këtë? Përveç faktit se ju doni të ndërtoni kulla me shokut tuaj. Edhe e keni bërë. Në vitin 2000, ju, zoti Kryeministër, keni dashur të merrni teatrin e kuklave në pronësi të Bashkisë së Tiranës. Dhe gjykata kushtetuese ja ka kundërshtuar këtë transferim në bashkinë të pronës suaj. Do të shohim si paraqitet situata me pandemin. Tirana mbetet për të dytën ditë vetëm qytet që është i prekur nga COVID-19, 26 raste të reja nga të cilët 12 i përkasin stafit mjekësor. Angela Celibanshën e kemi në lidhje për të na dhënë më shumë detaje. Angela, të përshëndes, rastet e dieshme dhe të sotme janë të prekur të infektuar nga ana e infermieres. Dua të pyes nëse ti ke mundur të bisedosh me mjekët, përse nuk u izoluar që në fillim ky rast dhe janë dezinfektuar ambientet ku ka punuar stafi mjekësor i prekur me COVID-19? Në fakt, Besa, ashtu si që thatë edhe ju në fillim, Tirana, pra kryeqyteti, mbetet vatra e nxehtë dhe vetme e COVID-19 të paktën në 2 ditët e fundit. Sa i përket edhe rasteve të shtuara, e pikërisht vatra më e nxehtë në kryeqytet mbetet aktualisht qendra spitalore universitare Nën Tereza e pikërisht pavioni i sëmundjeve të brendshme, ku ka qenë fillimisht një infermiere e cila sipas Ministrisë së Shëndetësisë është infektuar jashtë këtyre ambienteve dhe për 2 ditë me radhë vijojnë të dalin raste të reja. Ditën e sotme në fakt kanë qenë 12 mjek dhe infermier të cilët rezultuan pozitiv me COVID-19 pikërisht në pavionin e sëmundjeve të brendshme dhe 8 kanë qenë pacientë të tyre. Sa i përket edhe dezinfektimit apo edhe vijimit të punës pikërisht në këtë pavion, shihet edhe mësohet se puna atje vijon normalisht, sigurisht duke kryer të gjitha procedurat e nevojshme sa i përket edhe dezinfektimit apo marrjes së masave të tjera pikërisht për COVID-19. Ndërsa sa i përket edhe situatës tek spitali infektiv i cili aktualisht është spitali i vetëm ku pret pacientët COVID në vendin ton, në fakt duket dhe tje përshtypjen si në ditët e para të përhapjes së pandemisë, ku numri i qytetarëve të cilët vinë dhe drejtohen është i lartë, jo vetëm tek pavionët përreth në spitalin Nën Tereza, por edhe tek spitali infektiv. Ditën e sotme në fakt unë kam patur mundësi të komunikoj me një person i cili është bashkëshorti i njërës prej pacientëve të cilat ka qenë e shtruar në spitalin e sëmundjeve të brendshme dhe është transferuar në spitalin infektiv aty ku po merr edhe mjekimet e nevojshme sa i përket COVID-19. Por ajo që na u raportua edhe nga zotëria ishte se pavarësisht se bashkëshortja e tij ka rezultuar pozitive me COVID-19, ndaj tij nuk është bërë asnjë test apo nuk është marrë asnjë mas sa i përket izolimit edhe verifikimit nëse edhe ky person është i prekur apo jo është i prekur me koronavirus. Por për më shumë në fakt edhe për situatën dhe përdicimin e të dhënave, ju ftoj të ndiqni kronikën edhe deklaratën e Ministrisë së Shëndetësisë. Tirana vazhdon të jetë vatra kryesore në vend me një numër të lartë të rasteve ditore të konfirmuara pozitiv me COVID-19. Në të gjitha zonat e tjera në Shqipëri, megjithëse janë kryer testime, rezultojnë për të dytën ditë radhazi pa raste të reja. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 225 qytetarë si të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar 26 raste pozitive, të gjitha në Tiranë.
Janë testuar në total gjatë 24 orëve të fundit 73 personel shëndetësor, nga të cilët 12 kanë rezultuar pozitiv. Janë mjek, infermier dhe sanitar në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Të gjithë fatmirësisht pa simptoma. Në total, në qendrën spitalore universitare Nën Tereza janë konfirmuar 20 persona të prekur, personel shëndetësor dhe pacient, kontakte të rastit të identifikuar 3 ditë më parë. Vazhdon hetimi epidemiologjik i rasteve të reja. Në spitalin infektiv aktualisht po trajtohen 24 pacient, nga të cilët 3 janë në terapi intensive. Në 24 orët e fundit janë të shëruar 11 qytetarë, duke çuar në 823 numrin e të shëruarve që nga fillimi i kësaj epidemie. Nga fillimi i epidemisë janë kryer mbi 15.000 testime molekulare dhe serologjike, ndërsa numri i rasteve të konfirmuara pozitiv në të gjithë vendin është 1076. Prej tyre mbi 76% janë të shëruar. Mati është një prej lumejve që ndër vite ka vuajtur pasojat më të mëdha të krimeve mjedisore, ndaj përgjati ka nisur një aksion kombëtar i policisë së shtetit. Gazetari Elvis Hila na informon me ecurinë e aksionit dhe problematikën e shfrytëzimit të lumit. Elvis, përshëndes, fjala për ty. Ju përshëndes, nga lezha shfrytëzimi pa kriter i lumit mat tashmë duket se ka marrë vëmendjen e institucioneve me kalimin në varësi edhe të Ministrisë së Brendshme, të Inspektoriatit Mjedisor, tashmë ka një vëmendje të shtuar përgjatë këtij lumi. Penalisht Mirë, ishim me gazetarin tonë Elvis Hila, do ta kemi më tej edhe një material në edicionet tona në vijim sa i përket problematikës në këtë lumë, ndërkohë do të vazhdojmë të flasim për kryeqytetin pasi Tiranës i ka humbur gjelbërimi. Pasi kryetari i bashkisë ka menduar të shtojë lejet për ndërtimin e kullave shumëkaqe dhe një prej tyre ndodhet në zemër të kryeqytetit. Besar Bayraktaraj na sjell zërin e qytetarëve dhe të ambientalistëve. Besar, cili është mendimi i tyre për këto ndërtime duke pasur parasysh se shtimi i gjelbërimit ka qenë një nga premtimet e zotit Veliaj? Besa, përshëndetje, në fakt shumë prej qytetarëve të cilët ne kemi mundur t'i pyesim gjatë ditës së sotme shprehen kundër zgjerimit dhe shtimit të ndërtimeve në kryeqytet dhe paksimit të zonave të gjelbërta apo parqeve ku fëmijët mund të kenë nevojë që të pushojnë, të luajnë apo të kalojnë dhe kohën e lirë, jo vetëm fëmijët, por dhe disa prej qytetarëve, të paktën në disa prej opinioneve. Në fakt, sipas qytetarëve, ndërtimet duhet të kryhen me kriter dhe jo në vende të ndryshme apo në zona të rëndësishme të cilët kanë vlera historike, siç është zona e teatrit kombëtar apo zona e qendrës së kryeqytetit, ku të paktën në së fundmi po ngrihen disa ndërtesa të larta dhe disa prej tyre dhe kulla shumëkaqe. Qytetarët shprehen që këto ndërtime nëse duhet të ndërtohen me kriterë në zona të ndryshme pa prekur pjesën e historisë dhe ndërtimeve të vjetra. Ndërkohë, në fakt disa prej qytetarëve nuk ngurojnë të japin dhe shembuj të qyteteve, të shteteve të tjera të cilët ata kanë patur eksperiencë dhe kanë jetuar si emigrantë, të paktën një disa prej tyre shprehen që duhet të marrin modelet më të mira nga shtetet e huaja dhe jo të katandisim qytetin duke ndërtuar vetëm ndërtesa të larta. Në të njëjtit mendimi që ndrojnë edhe ambientalistët, të cilët sipas tyre ndërtimet pa kriter pra prishin ekosistemin, ndërkohë që për sa i përket ndërtimeve pa kriter një tjetër që ndikim që kanë këto ndërtime është dhe fakti i ndikimit tek përmbytjet, të cilët sipas ambientalistëve kanë një rol të rëndësishme në shtimin e përmbytjeve, pasi ujërat nuk janë të destinuara të treten dhe në disa prej zonave të gjelbërta dhe parqeve, duke qenë se ka vetëm ndërtime, probabiliteti është më i lartë që të ketë dhe përmbytje gjatë kohës së dimrit, kur ka dhe rreshje të shumta të shiut. Një tjetër problematik të cilët ambientalistët ngrejnë është dhe fakti i ndërtimin e disa prej kodrave që ka të bëjë me erozionin, rrëshqitjen, por dhe aspektin tektonik, pasi ka rrezik që me lëkundje tërmeti këto ndërtimet të cilët mund të bëhen kanë probabilitet që të shemben dhe të krijojnë problematika. Në qartë, faleminderit Besar Bayraktari që ndave me ne këtë fenomen shqetësues për jetën e qytetarëve, shëndetin e tyre njëkohësisht edhe për mjedisjen.
Gjykata e apelit ka shtyrë për në 11 qershor vendimin për ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri, vetë ministri nuk ishte i pranishëm, ndërsa avokati i tij Max Haxhia theksoi se shkak ishte mosnjoftimi elektronik nga ana e gjykatës. Bonu komunikua vendimi ekzekutivit për hapjen, por nuk është kjo që, po megjithatë prap do të them që nuk ishin përgatitur gjykata dhe ne që të vazhdonim seancën. Ne jemi konsistent në kërkimin tonë, ne kërkojmë pafajësi. Pak rëndësi ka këto anët procedurale dhe nuk do të lojmë me procedurën, përkundrazi, edhe ju keni ndjekur dhe dini procesin tash shumë mirë dhe mund të them dhe në detaje që Sajmir Tahiri që nga momenti i parë që është vënë përballë njoftimit të akuzës dhe deri sa mbaruam procesin dhe paraqitëm dhe ankimin në apelin në gjykatën e apelit, ka kërkuar në vazhdimsi dhe prerës pavajtësi. Policia e Durrësit ka arrestuar një 29 vjeçar i cili akuzohet se vidhte me dhunë nëpërmjet kanosjes me thik këmbësorët që kalonin për në zonën e plazhit. Në pranga përfundoi shtetasi me inicialet EH me precedent penal të mëparshëm në fushën e vjedhjes. Policia thotë se ka arritur të provojë se ai është autori të paktën 4 rasteve të vjedhjeve me dhunë në zonën e plazhit muajt e fundit. Bashkimi Evropian ka vendosur të japë rreth 750 miliardë euro ndihmë për vendet e prekura nga Covid-19. Italia dhe Spanja janë vendet që marrin pjesën më të madhe për shkak edhe të krizës më të rëndë që ato pushuan. Alba Kepin e kemi në lidhje live nga Roma. Alba, të përshëndes, sa shuma konkrete që ka mundur të përfitojë Italia dhe si është pritur kjo nga autoritetet? Ka një entuziazëm dhe një pozitivitet të madh nga ana e qeverisë Conte në lidhje me planin ekonomik të propozuar nga Komisioni Evropian. Italisë i takon feta më e madhe, kota më e madhe në këtij plani, janë 172 miliardë euro, 82 miliardë euro të dhënë në formën e një fondi të humbur dhe 90 miliardë euro të dhënë në formën e një kredie që Italia duhet ta paguajë në një afat të gjatë kohor. Kryeministri Conte ka komentuar vizionar të përgjigjet të Bashkimit Evropian dhe të pamendueshëm dhe pse Italia shumë herë kishte kërkuar që përgjigjja e Komisionit Evropian të ishte në lartësinë asaj çka Italia kërkonte. Por në të njëjtën kohë ka dhe një përgjegjësi të madhe pasi ekspertët ekonomistë thonë se Italia do të jetë vërtet e aftë të shfrytëzojë siç duhet këto para që Bashkimi Evropian jetë në shfrytëzim pra të kësaj krize ekonomike. Dhe orientojnë që këto para duhet të vëhen në punë, sidomos në sektorin e ekonomisë, në sektorin e infrastrukturës, në sektorin e ambientit, në sektorin e digitalizimit, pra në ato plane të cilat janë afatgjatë për ekonominë e vendit. Nga ana tjetër kemi mjaft dyshime nga ana e opozitës, nga ana e Partisë Lidhja, nga ana e Partisë Fratelli d'Italia, të cilët e komentojnë se këto janë vetëm fjalë. Gjithçka pritet kur mbledhja e Këshillit të Evropës do të mbahet në muajin qershor, të vulosë këto para. Dhe vetëm atëherë mund të flasim se Italisë vërtet i kanë ardhur 172 miliardë euro. Qartë, falenderoj Alba Kepi për informacionet më të fundit nga Italia. Ndërkohë do të vazhdojmë të flasim për periudhën e pandemisë. Punojësit e vijës së parë në betejën kundër Covid-19 janë trajtuar si heroj në këtë periudhë të përballjes me Covid-19, por ndaj tyre nuk kanë munguar as sulmet verbale dhe jo vetëm. Në një raport të Kryqit Kuq evidentohet se 208 punonjës shëndetësor janë sulmuar dhe abuzuar në 13 shtete të botës. 208 sulme të lidhura me koronavirus